Hej, shi bem këtë video 3, jena këtu me gëta, me parkour, kena kohë pa po kështu gjona. Edhe Menzi ato po si pederast. Hello Menz, hello. Jena këtu me Granitin, Menzin, Endrin edhe Leonin. Edhe one. Edhe one. Leonin thash. O, one, one. O, one, jo Leoni, one. Hajde ne. Mirë që kena morë dhe Leoni. Jena këtu me një Toyota, qarë që makinë ordinere. Edhe me Leonin. Nissan ashtë. Am ka përmen mu? Po hik pra ne. Jo, jo, nuk po meni. Po i kënë rëmë, po, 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 kjeri nori është menzi, është shumë i trasha dhe ka ngërë pana kam vetë. O, dak, mi morë të menë, të më gjithë policia. Na ja morë menë dhe lisoni na i merë, menë. Ti e ngërë kim dhe sëmë prënaj. Ja ne i ti, shi, ty garnitin e fës vetë, sa idiot jam. O, dhja me i ta të polis. Shku moj dalë pe kjera. Me i të loni të polis. Kë që ka përvit në rio, vla, pak vorë njena për var i lesht. O, dak! Po, i ka dak, i! Po, i pra dak! Kemi një piknik nga kundur ta që mos përtasim e ta. O, e, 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 shumë skuf. Mos e dalë s'ku e. E, Endri skuf? Normal. Normal. Ta një mërë të vesh këtë gjoj? O, në, po. Vishpako, vishpako ti, o, bët. Vishpako, vishpako, granit. O, i ma, rovë ti. Na! Gjeni ti jena parkour, nuk jena... Te mërë checkpointin e disoni e mërë. A i sigur që jena parkour. Po ti e këtë të do! Valaj, timing e që këtë. Naa... Ke timing, po ke mutik. Jo, ojt jo! Ta përë që kongën! Ate ka. Ropa Leonin. Aaaa... Igane, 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 o Endur! I trash! Gersi, i trash. O prit, o njëri, prit! Prit, o ljo, po, o... O, pale, Elisan, se kesh të që gjoni. Elisan, ke parkour, e zvan me prit. U sa parkour, po pi mira. As vetë se kaloj, kjo bu. A, parkour, a troll, Elisan. Parkour, parkour. A, bre, sharë, o troll, parkour. Ta! A, a! Mosu për plas, o idiot! I'm render! Po kur s'po m'len me hymë? Si ja fut kick o dark? Fut ja kick tipit! Edhe qark... Checkpoint t'idiot! S'ka gjës e n'quet! Si ja dhe kvena t'kunde! Naaa! Ma, what the fuck, po zërë! Ose ndesha me edhe granit... Ma, bre, ka ka e fort parkour i shumë në neka. Shumë në neka. Shumë në neka. Shumë në katil. Shumë... Hec! Hajde m'rog dikush! Shko rrëk, ati ka shumë të nëvoj. Da rrëk, u shumë të nëvoj. U që shumë pështu, a? Ja, ta pëqa shumë i vështirë, what the fuck? Po je nëp. Je nëp, velisëm, të një vetën. Original që e ka, po që ka dhe i vështirë. Endre është aksident. Më falj, mami. A ke në rrëkët shpele, Elisoni, a qa më bërë? Mos, mos, bre, mos, bre. Po pëse që anë atë kjesë në në ty? Po e e co Endur? Po s'po e z'Leoni. E di Leoni po një qira. A dhe Leoni është i poshtë. Ka bërë, është kjo është një perspektiv tjetër. A thash perspektiv u kry? Perspektiv. Perspektiv. Më do s'kjo është dhe prostitut. Jo, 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 jo. Ej, ej, ej. Qa? Anja të... Ma e butër. Ma e butër kjo. One të halëzëj e nuk zahë e. Ves, ta shtetë tërpi. Që t'i aktore për tritur. Unë jam modeli Instagramit. Is your payment ready? Leoni është pësështë. Ata filmat me pull që që shqytoni. Oh, ku pull ashtë. Qarë pull? Ok. Gjësë ovë më shqyrë kërë pull. Ja, bre virë dritë o abita. O, dakë dërën temë? Aha. Temë ditore kja. Te vla. Se jemi treti edhe ku shumë para meje. One. Aaaaaa! Leoni është i potër ti. Griniti dyti menzi pari, okej. Tip, dhe jo. Gati, gati jëm me morë në checkpoint shumë të dërë shumë. Në bebi. Të cili që pojë di një umër? Aje gati me morë menza? Shuj, shuj. Aljana bërëj. Mo, se morë a checkpoint! Let's go! Okej. Nooo. Besoj pa afrohem pak. Që grani. Ndesh. O dak, qa që jo kjo map. O, janë që akon guma, vidit ka zvajrë. Kamran kanat. A? Qe, bo?
me ta shka. Po, teknikisht mundesh më bë. Mo, ej, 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 ej. O, Indri, këtu ka dolje s'ban me shku, këta. E, dio. Ka dolje s'ban me shku, këta. O, dha, ka checkpoint ta që këtë map. Ami motra. E, mo. Po, granet, shumë është një checkpoint, shtë, baka. A, si e të dit me kry, alo, a? Jo, burr, s'pe ka. Sa e gjatë, një checkpoint. Dashpet. O, sa mirë. E, ba, në me, mu. O, da, bre, map, ma kek, si shkëm, ba, map. O, Indri, është sërë t'i pa, asë njoni nga izu t'e pa, shkët pa këtë vetëm. Kjerë, kjerë, maj mirë, mu ko për tu, kënë zdi që këmë. Rej, Indri, të shkojmë pak ma shpejt, da. Ja, va, bet. Kënë shumë para 4 e 5, se shumë ra par 1 e 2, dhja ratë. Ja, në granet, të në checkpoint je, vla, pe. Unë jam të një checkpoint me stiqë. Unë jam të i dëmë vajtë. Aaaa! Alem kacik, po. O fort, jem pro, po mdu këtë vetja Paul Walker. Kjerë, maj mirë, më smershit, kur s'pras nga po. Ja, ke po, ke po. Kërë do rëzikaj me to dhe gjithë po arrin me najt në rrug. A po arrin? Të se t'ja u burin. Uuu, okej, se super. Hajde, Indri. Po dhe primet përën. Besoj në ty, besoj në mua. Po është zotin. Pa, shesha. Ba, ba! O, rosh! O, rosh, për të sto heq! O, vdekje, mjerda! Ma ka kalu e lisonë. Mjedra? Pasha s'ty... Jo mejtë, sanë. Patrë në vuj, ej. Po da shke full gaz, ma të... Ma, de, bish! E, dhe ta një e veni parë, nice. Ma, je, veni... Na, na... I mundit ti. Please, please, please. Na, lënë. Po qa të bona më? O da ku rruga! Ja futa kodu këtheve mrapa! O jes! Qa ljope! Ajtona, a dhe jo djema pajtoni, lana pajtoni. Gjë, edisoni a, po... Po, këta... Skriti dop, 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 yes, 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 yes. Skriti dop, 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 dop. Dhe dhe bins, yes, yes, yes. Ika nejt! O ti zhull, ika nejt! O, Indri. A dashi veqëllim. Tu bëfësha kurban. Aj! Amenz, amenz, amenz. Mooo! Osa mirë, osa mirë. Tu bëfësha kurban. Ta dhi racët. Pa jo, burë është ta dhe bëdhe. Kisha të dhe bëmë parë, nëse mora vesh ku rruga. Kuta është mam rika he. Kisha madre, what the fuck. Parazim, lënë. Lënë, osa mirë. Kurban dhe perizaj. Kurva në fërështë, përmë. O, quna, bëllë më këtë më petë. O, ka full për një klejës fërizaj. Një, mirë, po. Po, dhe asë të në atë klejësën fërizaja? Jo, jo. Ani me kjo ala korë përë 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 përë. Ma, ëh! Edhe italiërsh ashtë të i thujnë, grani. Po, ma fejve. Ha? Edhe italiërsh ashtë të i thujnë, kurve. Ashtë të me dhe thujnë. Bravo, Elison, halal. Shtyve edhe pak, shtyve, shtyve, shtyve. Ma, lojë, brzani, veç ma geja, si u banonë. Unë që aty e futa drejt. Ha? Njën, s'te kështë pështy pak, po, dhe. Po, vla! Po, vla, kurash! Elison, mos e të vranë zote. Nëse ti s'ka vra, veç. Majnë, përgatje. O, Indri! E, co vlo? Edhe më shtip pak. Qa fekolljen për bën këtë? Qa për qka? Fekolljen. E, kryva, baba, baba. Mos, ja fut kot! Nuk për dhe që pojtim! Ti rrëtësën! Po jo, bërë mëra perfekt, mos ta të bëthëm! Mare, Indri, a jashtë. A, si gjënë dryshën e ti në bëna. Oh. Do të sa krej. Ua, qysh për esë në dy rota, se në rëllera, më ljujt i kërë. Jo, bre. Allaj. A për e simpatinash, bire. Simpatinash, po. Simpatinash. A kryve, Indra? Simpati. Ka. Ka, qorel, sa hajde. Në të se kam kryjt që mirë, man. O, lën. Sa mërë menë, qa pa të banë në Indra. Da, mërë, gërë një të këtë e menë të pederastit. A dhe në kje i bjenë se me thonë, ta di emni më të pederastit. O,
Haide, o dușo, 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 ia, po, mënës. A përse va tuku jam për plasën të mërë. O, të për plasën t'i. O, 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 për studit. A la bre, ka ka kërë. Pipi, ta pjerat. Nga ty e bon, a rëmë. A bon në qatë, a? Ta. Bre, qa po vje i ra. Ta vit, jo ta, bro, jo, një ta vitëm. A, për këtë rritë, më nëzju jetë. Ce jam shumë charmante, e? Je shumë. Oh, me duket se e kalova. Me duket apo e kalove? E bëra mut prap. Okay. Oh, e bëra mut, e? Pra ne për vite era? E bëra kak prap. Oh, friendly fire, Endri. Po qëllone i qikush do t'a kryej, t'a shi. Ja, bo, se ke meritu hiq. Oh! Morë, qish po ta nxen goja me thona fla. Qish? Po jo, për bërën gjdo gjë perfekt, si ti shkova, ti bone unë jo. Po. Dësh mi po njëri dy kësht styrë, vla. Pa. E një bene. Et! Shqyre mua këtë checkpoint ordinaire, dzifsh atë level. Me sys du me pa ma atë level. E morë. Checkpointin. Tira t'ja kam në të rëmë në të zëstatë. Wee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 
La planina. Oh, Nalu, let's go. Nalu, Nalu. Do me thonë, në kam vak me eksperimentu shtë të qa. Këtë pas në rruga, bur. Lan, e kryva. A bët me kësysh gjithë shyrë direkt checkpoint, a? Po, unë atë e hupa dhe bërë për sënë këtë dhimi. Rash. Rash punë checkpoint, lan. Ti unë checkpoint? Po, shtyrë, s'ko tjetër atë që. Po jo, dhe jo, s'ko, s'ko. A më gjëme po bëjnë. Oke, mora checkpoint. A më gjëme aja, me po bëjnë. Shoj. O da, kjo map vëq vazhdo ka u po ka dhe maj bugur. A ne paramenoj e lesen që shëpini ishte. O, përda pata. A di që shëpini ishte. Po. Qërë, qërë, për 3, 2, 1. Atë pa më këshin qen. Pa e kryti atë leveli një orë para neshë, po. Më halë më shitë malë, po. E leveli nga ka pëshpun. Ba dhe te duar para me nga lasë dhe kri. Plus, dhe se kom kri në që gjithore, vishë e prejtë shanë alë maj, ha? Qa, qa, kështë e kom klip, kështë e... Ku, ku, kështë vërej në rebelionin ku ju në mejt, ej, a e rrëmë malë për të dy. Pa, pa, mo së talë të dy, dhe. Pa, da, që e rritu, ma, e rritu, lujt a i një apë kënë telefon. Bravo, të pak të shtoj që. Bravo, e ke gjithë. Po, vishë. Menzi, menzi numër 17, është edhe në dëmë. Da, është në kanal. Benzema. Eeeet. Parave në. Ajde në që shokëm kryo në lisën këta, jë përshku shkallë, vete poshtë. Po menda, me morë full shpejtësia, që me poshtë. Po je, ua, është të qyre ti. Da, e nani ku dhëtë me kësi. Po, është bërë, sigur së pëzohet. Fred. Uop! Fred të qyre. Mos. Shka krejtë format, është zhejtëm. Po lan, shkaj drejt të checkpointja dhe bërë. Kur shkajsh në fond të rejnë, për të shkaj krejt poshtë. Finish! Dolla me sërë. Hec, hec! Rush kanal. Jo, hec! Nuk e kryo. Algengs. Ha. Pa bo. A jem finisha? Po, po sëm të e bëllet. Nale, veç të këqyri.
Ti o ishi qa shumë pa lidhje ta, kumë nao që dhe të finish i bukur. Shumë është i bukur finishi. Nope. Pra edhe më... Pra edhe më... Jo, a edhe në që është dhe të gry e lisën këta. Jo. Kërri me adën të avzaj. Jo. Okej. Ditën që do marrë mësime nga ti është dita që më do vrasë vetën. Ma në, si avroje ka dalë. Na jena o tia. Për ata që nuk edin. U do një që si u edhe pse nuk e kryvaj pari, vari lesht. Mapi ishte shumë i bukur. Endri dhe Loni nëma që të bënd djena pëse jam fillim mapit akoma. Graniti u dorzu, dhe me thonë Endri dhe Loni prap janë më mirë se Graniti. Menzi boni me hile. Jo, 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 j